Defekti i avionit ka dështuar operacionin e trafikut të drogës nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Në orën 14:40 minuta, një avion i vogël që drejtohej nga një pilot italian është rrëzuar në plazhin e Divjakës, duke ngritur në këmbë policinë e shtetit. Ngjarja nuk është konsideruar aksidentale nga policia, e cila ka rrethuar plazhin me dhjetra efektiv, ndërsa në zonë kanë fluturuar edhe helikopter. Forcat e rendit kanë ndaluar qarkullimin për në hyrje të pyllit të Divjakës, ndërsa ka nisur një aksion që ka rezultuar në zbulimin dhe bllokimin e një automjeti me 460 kg drogë. Shtetërrëthimi i Divjakës ka zgjatur për disa orë dhe në fund të operacionit në pranga ka përfunduar pronari i avionit Giorgio Riformato dhe drejtuesi i mjetit të bllokuar shqiptari Sajmir Bajrami. Vetë ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka dhënë pak detaje në një dalje publike nga zyra e tij. Sot në orën 14:40 një avion i vogël ka bërë ulje në plazhin e Divjakës, ku është dëmtuar duke thyrë njërin nga rrotat dhe helikën. Policia e shtetit ka ndaluar pilotin i cili është shtetasi italian, Giorgio Riformato. Nga hetimet paraprake rezulton që avioni është nisur nga Rinesi në orën 13:26 me leje fluturimi numër 193, lëshuar nga aviacioni civil me destinacion Italin. Nga dhënat e deritanishme, kjo është hera e parë që ky avion ulet në vendin tonë. Avioni është gjetur bosh, ndërkohë që pretendimi i shtetit italian është se ka bërë ulje detyruar për shkak defekti teknik, gjë që pritet verifikohet nga hetimet. Paralelisht, policia e shtetit dhe policia kufitare e zonës, së bashku me forcat e ndërhyrjes shpejt, kanë bërë rrethimin e zonës ku dhe është identifikuar një makinë tip Mitsubishi me targë AA794EU me një rrakes droge të llojit hashish, si dhe disa çanta me lëndë narkotike në afërsitë makinës. Në vlerësimet fillestare mendohet të jenë rreth 460 kg lëndë kanabis. Ndërkohë sapo jam informuar nga policia se në këto momente është arrestuar drejtuesi i mjetit që ishte larguar në pyllin e Divjakës, quhet Sajmir Bajrami, vjeç 35, të cilit janë sekuestruar edhe 27.000 euro. Ky shtetas ka jetuar në Itali dhe ka mbritur në Shqipëri vetëm 2 ditë më parë. Në vijim të hetimeve, policia e shtetit do ju informojë më shumë për këtë ngjarje dhe sigurisht nëse avioni dhe forestrata e kapur në këtë zonë janë pjesë e një tentative për trafik palishëm të lëndëve narkotike. Avioni sipas Alp Control ka kërkuar leje më datën 5 maj dhe vetëm 3 ditë më vonë në 8 maj ka mbërritur në Rinas, ku ka qëndruar për rreth 2 ditë. Pas drekën e datës 10, avioni me pronarin italian kalon pistën e Rinasit dhe më pas u gjet i rrëzuar në plazhin e Divjakës. Sipas deklaratës së Ministrisë së Brendshme, shtetasi shqiptar Sajmir Bajrami, i cili jetonte në Itali për vitesh, ka mbërritur në Shqipëri në të njëjtën datë me pilotin italian. Kjo deklaratë ngre dyshime për një bashkëpunim mes dy të arrestuarve që në shtetin qin dhe organizimin e ndonjë trafiku të mundshëm në bashkëpunim. Megjithatë, detajet e dhëna nga Ministria e Brendshme janë të pakta dhe pritet që në orët në vijim të jetë policia e shtetit ajo që do të sqarojë të gjithë ngjarjen pas hetimeve më të hollësishme. Rrëzimi i avionit pikërisht në vendin ku Partia Demokratike prej kohësh ka denoncuar trafikun ajror të drogës ngre dyshime për vërtetësinë e tyre, por Ministria e Brendshme deklaron se avion i vogël që u aksidentua sot vinte për herë të parë në Shqipëri.